mirë se erdhët, të nderuar shikues, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, jemi zhvendosur në këndin e intervistës së mbrëmjes sapo është bashkuar me mua në studio zonja Mimoza Hajdarmataj nga Qendra Gratë për në Shërbim Publik. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Në fakt, edhe pak muaj na ndajnë nga zgjedhjet vendore, ka nisur puna për realizimin e kuotave apo jo? Është e vërtet nga një palëzjedhje, ashtu si të gjitha forcat politike, shoqëria civile, organizatat ndërkombëtare që operojnë në Shqipëri, që merren me ndryshimet ligjore, kemi ose BN që po merret, NDI-n, domethënë, të gjithë faktorët janë duke u përpjekur për të realizuar atë qëllimin final, le të themi barazin gjinore në zgjedhje për të pasur sa më shumë gra në vendimmarrje. Dhe sfida e radhës janë zgjedhjet në pushtetin lokal. Në fakt, ka një pozitivitet për sa i përket zgjedhjeve lokale, ndryshe nga zgjedhjet qendrore ato për në parlamentin e Shqipërisë, sepse ndryshimet e fundit kanë bërë që të ketë një impakt pozitiv, pra kuota që aplikohet për këshillat bashkiake është 50-50, dhe ndryshe nga kuota 30% që duhet të ishte implementuar apo të zbatohet më saktë nga gjitha forcat politike për pushtetin qendror, i cili ka një klauzol rrëshqitse, le të themi, nga që liderat e partive mund të mos e zbatojnë duke pranuar penaltin nga KQZ-ja. Këto zgjedhjet lokale, ndryshimet e fundit kanë bërë që të realizohet plotësisht respektimi i kuotës gjinore, pra listat janë të detyrueshme, një burr, një grua, domethënë të respektohet kuota gjinore 50-50, pra në numër rendor një burr, një grua dhe si e tillë, le të themi në shumicën e bashkive, e këshillave bashkiake është qysh në zgjedhjet e kaluara është respektuar, kështu që presim respektuar 100% apo? Është respektuar, të paktën ka qenë e detyrueshme për të listuar në mënyrë të tillë rendore të ketë emra grash, por ka dhe probleme, pastaj mungesa përfaqësimit, varësisht forcat, subjektet politike që marrin numrat maksimal në përfaqësimin, pastaj gjinor. Por zgjedhjet e kaluara kanë treguar një trend pozitiv të përfaqësimit të grave në këshillat bashkiake. Tani, është faji i burrave që nuk japin krahun, po themi, që të përfaqësohen në mënyrë të barabartë me gratë, apo se nuk gjejmë nga këto të fundit, le të themi, që plotësojnë vakancat? Unë kam përshtypjen që ne kemi se duket sikur po e bëjmë me zor të përplotësuar një kuotë. Po, ne kemi një duket pak artificiale. Një perceptim shumë negativ realisht të përfaqësimit gjinor ose të grave, të nivelit të përfaqësimit të grave, apo të elementit. Jo, e të vjenë natyrshëm si proces, se sa si një pjesë e detyruar që kaq numra dhe kaq. E mira do ishte kështu. Se po trajtohet si çështje numra është më tepër se sa si. Është e vërtetë. E mira do ishte kështu, edhe unë shumë herë në intervistat e mia nuk, le të themi, kuota quhet si diskriminim pozitiv dhe na është imponuar si një element, le të themi, për të detyruar apo për të arritur atë lloj niveli përfaqësimi, në të kundërt nuk do ishim as këtu ku jemi. Por në fakt ne të gjitha organizatat e shoqërisë civile gratë vet duhet, mendoj që duhet punojmë fort për ta ndryshuar që ne nuk jemi vetëm kuota. Gratë kanë vlera. Po ta marrim të paktën që nga niveli arsimor. Për shkak që sistemi fillor, nëntëvjeçar, shkolla mesme, shkolla lartë, vajzat kanë një përqindje më të lartë të diplomuarave. Pikërisht. Por e kundërta, kjo tregon, janë vajzat ato që vazhdojnë edhe nivele më të larta, si master, PhD, janë vajzat, gratë ato që përfaqësojnë në një nivel të kënaqshëm edhe në administratë publike. Në sektore, specialiste, deri shefe sektorit, deri në drejtori, deri aty lejohet të ketë mundësi ngritje në pozicion, aty ku janë vendimarjet, janë poste për burrat, nuk diskutohet. Kemi gra ministre, do më thënë, kemi pas gra kryetare parlamenti, kemi pas... Në fakt, duhet thënë që qeveria e majtë krahasuar me paraardhësen, atë djathën është pak më...
Mikpritse apo më tolerante. Unë nuk mund ta ndaj, nuk mund ta them. Po kemi më shumë numra ministre, në mos gaboj? Po kjo është e keqja dhe ajo që them unë perceptimi negativ. Nëse do t'i konsiderosh gratë vetëm si kuota, do t'i marrësh ato dhe do t'i vësh në atë pozicion vetëm si numra. Ama sa përkthehet fuqia vendimarrëse që i jep një grua. Tani përderisa janë ministre, kanë fuqi vendimarrëse. Deri tani nuk na ka rezultuar kështu, sepse ne kemi ministre arsimi, ndërkohë që arsimi është në pikë të hallit. Dhe unë them, nuk do të thotë që s'ka fuqi vendimarrëse. Po s'ka, s'ka politika që ndiqen, nëse është kështu. S'ka fuqi të ngresh një grua në të kesh një grua në një pozicion të lartë vendimarrës, do të thotë që aty të prodhohen politika në të mirë edhe të grave dhe të vajzave të tjera. Pra ju hapet që je paralelisht apo domosdoshmërisht e suksesshme, ëh? Atëherë i barabart, duhet jeti barabart si edhe me burrat. Absolutisht, atëherë kthehemi tek një tezë tjetër që shumë shpesh qarkullon 3P-t për arritjen. Jo partneritet publik-privat, por është pathway, në anglisht nga Amerika është një teori, shtegu pra që ndjekin gratë për të arritur aty ku duan të arritë. Se në shumë veshë, do ditë në lejme me PPP edhe aty në shkollë. Pozicioni, edhe power dhe fuqia. Pra është një tezë që vende që aplikojnë kuota, sa këto kuota janë produktive për t'ju dhënë fuqi realisht grave. Dhe nisemi mbrapsh atëherë është kthehemi tek ajo shtegun ose rruga që ka ndjekur një grua për t'u ngjitur në një nivel kudo që të jetë ai nivel vendimarrës. Jo, është një perceptim, për mendimin tim i gabuar, ëh, që një grua domosdoshmërisht është një vendimarrëse më e mirë, është më produktive, e suksesshme etj. Absolutisht, të gjitha studimet tregojnë se një grua në drejtim është më pak e korruptuar, është më sensitive për të prodhuar politika sociale. Këto pra janë sepse po ta shofësh familja në vetvete është një qeverisje e vogël. Biles që aty fillojnë të gjitha, aty është gruaja është ministre e arsimit, ajo është ministre e ekonomisë, çdo gjë e kulturës në shtëpi, çdo gjë i atribohet, është kryeministrja në shtëpi, le të themi. Ama këtë pozicion ajo e merr sepse di të drejtoj, di të edukoj, merret me edukimin e fëmijëve, janë përgjegjësitë. Zëvendës kryeministra ne kemi grua, se më kujtoa tani që zëvendës kryeministra është grua. Për të parë në mos gaboj. Është grua, ka një pozicion, duhet kishte një, të paktën e ka me job description për të marrë për zhvillimin e ekonomisë, për nxitjen e biznesit, por faktet në Shqipëri janë ndryshe. Ekonomia është në pikë të hallit, arsimi, shëndetësia, zhvillimi biznesit, pra unë nuk mund të, duhet jemi pesimist dhe optimist, shumë kontradiktore, po je pesimist dhe optimist një të nko. Unë për shumbull që kam një karierë në administratë publike, goxha të gjatë, në politikë, në parlament, tani në shoqërinë civile, kur raportohen statistikisht Shqipëria të bënë të ndjesh mirë kur thua që ne kemi arritur, po kemi arritur se kemi përfaqësim goxhat lart në parlament, grave, kemi gra ministre, kemi në gjykata, kudo në përpozicione, në institucione, po sistem gjyqësor ka goxha, ka në institucione të pavarura që janë me goxha vendimarrje. Ama kur vjen puna, këto gra janë të zhveshura, unë them janë të zhveshura nga fuqia për të marrë vendimet. Nga fuqia ekzekutive. Fuqia për të marrë vendime, fuqia ekzekutive. Mund t'jesh në një linjë me qeverinë, ama nëse ke një buxhet, absolutisht që ti e drejton, je vendimarrëse për ministrinë e linjës apo për drejtorinë dhe ke një buxhet që e menaxhon, duhet absolutisht të luftosh që një pjesë e buxhetit të shkojë për një politikë, për politikë sociale, për atë sektor që ti mbulon, po marrim arsimin. A është e drejtë që sot shumë vajza nga veriu i Shqipërisë, nga verilindja e Shqipërisë, nga jugu, nga zonat e largëta nga Tirana, e kanë të pamundur atë vinë dhe të shkollohen Tiranë?
të shkollohesh sot në Tiranë është pothuajse për kosto e familjes sa të shkollohet një fëmijë shqiptar në Gjermani. Aq janë kostat. Në Gjermani ti duhet ngrish për fëmijën student diku te 700 ca euro në muaj. Dhe ke vetëm mbulimin për jetesën, për të ngrënë, për të fjetur, sepse shkollat janë falas. E kundërta ndodh në Tiranë. Të sjellësh një fëmijë sot nga Tropoja apo nga Erseka në Tiranë, duhet të vuash, të sigurosh një shtëpi me qira, të ta mbash me të gjitha shpenzimet, të paguash dhe një fi që nuk është, unë e kam vajzën studente të Universitetit Tiranës dhe është 400 deri në 600 mijë lekë kostoja. Taksa vjetore. Taksa vjetore. Në Gjermani është free shkolla, në Shqipëri nuk janë free shkollat. Madje taksat rriten çdo vit. Pra, a imagjinoni çfarë të ofron ky vend sot për të shkolluar fëmin? Marim sistemin shëndetësor, edhe ministra e shëndetësisë është grua, ama një ismur nga, po vazhdoj po them, Tropoja, që nuk ka minimumin e nivelit të shërbimit shëndetësor të pak të urgjensën, duhet shkoj ose në Kosovë, në Gjakovë, ose të vi në Tiranë të kurohet. Unë di raste pensionist që në mungon në mjeku i zemrës, a i duhet vi gjdo muaj apo njerën sa e kam periodikisht që rinovojnë atë kartelën, një 70 vjeçare nuk do shërohet më, a i duhet vi në Tiranë të marri furgon, kostot e ti, vit plotsoj një kartel që e ka periodike të marri atë ilaçin e zemrës me rimborsim. A është një perceptim apo e vërtet që gratë shqiptare janë konsiderue shumë të sukseshme në biznes, në ndërmarje në sipërmarje private? Deri tani ka raste grash në borde drejtuese të bizneseve të tjera apo që drejtojnë në nivel ekzekutiv apo që marrin edhe sipërmarrje. Nga një statistik nga qendra kombëtare e regjistrimit është e vërtet që ka më shumë gra, do të thon, nisen biznese, startupe, biznese të vogla, më shumë që drejtohen nga gra se sa nga burra, ose nga vajza se sa nga djem. Por, suksesi pastaj është i lidhur me politikat e qeverisë, nuk është më në dorën e personit. Sepse, ti sa po të nisësh një biznes, ti një inspektor tatimore kete dera javën e parë të biznesit. Pra, ndryshe nëse gjdo shtetë të falenderon që ti po ndërmer një nisëm, që është i vetë punësuar, nuk je më barë për shtetin, po je një person që po nisë një biznes, a që më tepër nëse ti në rritjen e biznesit të mund të punësosh edhe 2 ose 3 apo disa personat të tjerë, atër shtetit të pak të në vëndet e tjera të Evropës, vëndet zhvilluara, dhe e në një vit të lënd të ngriesh në kom, tu s'të le shteti nuk të le të ngriesh në kom, me njerë, je subjekti tatimeve, je subjekti kontroleve, je subjekti abuzimeve, dhe këto të gjitha janë politika që nuk nxisin biznesin, po për kundrazi e kufizojnë. Dhe, atyre fillojmë e marim edhe anën subjektive, gratë janë për sëri, unë e kam konstatim nga një studim që kemi bërë në organizat, prap janë ato që stepen edhe më shumë, sepse janë të njëti fenomen që ndodhë kudo, nuk janë pjesët avolinave, nuk bujnë lobingje, nuk shkojnë të takojnë personat, dhe stepen. Me njerë ka shumë edhe biznese që mbyllen, në fund fundit pasaj janë mbyllur roba qepsi. Një grua që qep, që letemi e jo qep, po edhe mund riparoj veshje sot, i vjet një kasë fiskale, ajo duhet të mbylli roba qepsin, apo një parukeri, apo se këto janë biznese, dhe më thënë që mund të qelin rëndom gratë, ndërsa gratë të tjera kemi parë që janë të lidhura direkt me qeverinë, marrin tendera, marrin është tjetër gjë, pasaj të jese. Kur referuar politikave qëndrore, si jemi krahasuar me vendet e rajonit? Kur them vendet e rajonit, i referohem Kosovës, Maqedonisë, Malitëzi, nuk shkojmë më larg. Kosova për shumëll ka një fushat, ka filluar prej me mbështetjen e Osajdit, në Mosgaboj ka një 4-5 vjetë, që ka filluar një fushat për t'ju dhënë, sepse kanë pas, si me thëmë, të muguar të drejtën e pronës.
ne kemi trashëgu një lloj mentaliteti, edhe Shqipëria e ka, po jo deri në ata përmasa që siç e ka Kosova, që vajzat dalin pa të drejtë prone nga familja, le të themi, i takon vetëm djalit, i takon djemve. Kosova po bën hapa shumë të rëndësishëm në drejtim të kësaj. Do të thënë gratë po zhvillojnë biznese, po marrin të drejta pronësie dhe për shkak të kësaj marrin kredi në emrin e tyre, zhvillojnë, madje një miku im ishim në një forum para ca kohësh edhe po tregonte si ishte kryetar komune Biles, tregonte si rast një grua filloi tha në komunën time me mbështetje filloi një biznes. Të shoqin e kishte emigrant në Gjermani. Ajo arriti e zhvilloi biznesin, u bë shumë e suksesshme dhe i thotë shoqit tim, mos rri më, po ktheu. Sepse tani ne po na ecën mirë, vjen një shoqë dhe sa po kthehet, thotë tani ajde ma hedh ti firmën se unë do shkoj të bëj këtë gjë, ky është biznesi im. Ky është biznesi jot? Jo, ky është biznesi im, ti nëse ke ardhur me këtë mendje ktheu aty ku ishe. Domethënë është ajo pavarësia që nëse e fitojnë realisht pavarësia ekonomike është ajo që i bën pastaj çdo gjë për andalon dhunën, rrit zhvillon ekonominë, ekonominë e familjes dhe shoqërinë në përgjithësi. Se ka efekt zinxhir patjetër. Ka efekt zinxhir, kështu që si është gruaja, si është statusi gruas në një, unë them, si është statusi gruas, ashtu është edhe qeverisja. Nëse statusi gruas në një vend është lepër dëshëruar, ashtu edhe është qeverisja. Sepse çdo qeveri duhet ta kuptoj, po mbështeti gruan, po ke një grua të arsimuar, po ke një nën të edukuar dhe të punësuar, atëherë dhe familja është e tillë, sepse nëna e përcjell ambicien, dëshirën, edukimin edhe të fëmijët. Edhe e tillë është shoqëria. Me qartë. Sa i takon organizmave të huaja që janë në vendin tonë, në Tiranë, sidomos, shoqata të ndryshme, që janë gjitha për kauzën ndaj fuqizimit të gruas. Sa po e ndryshojnë realitetin konkretisht, sepse që ka shumë organizma të tilla, ka, bjem dakord për këtë. Ka organizma dhe unë them shoqyrë që janë, sepse në një farë mënyrë janë një lloj balance. Në çdo vend të botës shoqëria civile, sepse ato si rregull duhet mbajnë anën e shoqërisë civile, nuk duhet mbajnë anën e qeverisë, është një lloj presioni që ju bëhet qeverive, duke ju nxjerr në pa të metat e tyre që ato ta reflektojnë me politika pastaj, me programe ekonomike zhvillimore. Kështu që këto organizma, duke qëndruar gjatë në Shqipëri, duke parë problematikën, ato realisht nxjerrin bashkë me organizatat, sepse gjithë edhe OSBE-ja dhe gjitha organizatat e USAID-i në konsultim me organizatat e shoqërisë civile, të cilat kanë network në gjithë Shqipërinë, problematika që haset kthehet pastaj në mbështetje financiare për ta ndryshuar situatën. Pjesa legjislative pastaj është kryesisht ata janë kryesorë që ndikojnë me gjithë zërin që ka dhe shoqëria civile në Shqipëri, ja kanë dalë, unë them që presioni tyre bashkë me shoqërinë civile ka bërë që të ndryshohen ligjet. Them, shpresoj që edhe në zgjedhjet e ardhshme të ndryshojë edhe kjo pjesa e ati trikut që partit politike e kanë përdorër që kur nuk respektohet kuota gjinore, mund të kalohet në një penalti. Nëse hiqet kjo vegël, le të themi, që gjithmonë kanë shpëtuar ky mekanizëm, unë them që pastaj partit do jenë të detyruara, le të themi, për shkak të kësaj kuote, të zgjedhin figurat më të mira femërore. Pra atëherë ndryshon edhe shtegu, sepse nuk mund t'i paraqisësh elektoratit ashtu si edhe burrat, se nuk do të thotë që vetëm te gratë do t'i shikojmë të kalojmë në njësitë gratë. A janë të mira, a janë zonjat, sepse burrat po janë subjekti dekriminalizimit 100%, asë një grua dhe tani nuk është bërë pjese, asë një parlamentar, asë një drejtoresh, asë një ministre, unë dhe tani nuk ditë këtë qënë pjese si subjekt dekriminalizimi, vetëm burrat. Kështu që këto gjitha janë fakte
por mekanizmi përzjedhjes, më them, shansi që jepet apo sistemi karrierës duhet të funksionoj kudo, në çdo strukturë. Të ketë filtra, të ketë mos të vi nga hiçi, nga rruga, preferencë personale. Pra, ka gra, ka vajza shumë të zonjat që janë të shkolluara, janë me integritet, edhe modeli që ne duhet përcjellim më shumë i rëndësishëm sot. Duhet të jetë gruaja, duhet të jetë një model I përsosur në mënyrë që dhe kur ta hedhësh në elektorat të mos jetë e kontestueshme, ti marri votat maksimalisht. Dhe gratë unë them që marrin vota. Unë për vete kam qenë nuk jam votuar unë personalisht, sepse në 2013 kam qenë në fund listave, kam marrë pjesë në fushat, por në momentin që kam zëvendësuar deputetin që garoi për kryetar bashkie, unë kam ndier një mikpritje, një mirëseardhje, dhe pse nuk isha ajo deputetja që ata kishin votuar për të, le të themi, kanë votuar subjektin politik, ama në momentin që të shohin që ti preokupohesh, je lidhur, përpiqesh të zgjidhësh hallet e tyre, pse jo, gratë janë shumë më të ndjeshme dhe janë sjellin vota. Nëse arrim të ndryshojmë këtë perceptim, sjellim vota në politik, po kjo nuk duhet të jetë motamo gjithë qëllimi jon që gjithë gratë I bëjmë deputete. Sepse ka pozicione vendimarse shumë më të rëndësishme. Po, ka pozicione vendimarse shumë më të rëndësishme. Dhe perceptimi deri tani e kështu është që gratë shërbejnë, por gratë nuk duhet I vëmë të na drejtojnë. Po të shkosh në çdo zyrë, ti një grua, një vajzë do ta gjesh. Shko në sportele, kudo, sepse ato e bëjnë shumë mirë punën. Punën e zakonshme e bëjnë shumë mirë. Jam puna për të ndarë, për drejtuar jam burrat. Unë falenderoj shumë e dashur që të kisha në studion. Faleminderit juve. Faleminderit shikues, si shëndruat këto minuta në intervistën e mbrëmjes, do të ndajemi këtu bashkë, për sonte natën e mirë.